Nesën e gazetën Kosova sot mund të lexoni: skandaloze, si po ja zhvohet Kosovës mafia e pushtetuarëve dhe oligarkëve 10 miliona euro. Kush fshihet pas skandalit të PTK-s? Ato ta hetoj prokuroria speciale aferën e arbitrazheve. Pse ky kuvent skandalos duhet shpërbër sa më shpejt? Si po njërohet qytetari nga deputetët e shitur e të nështruar? Kush po i zvarrit hetimet për hajnit e fondeve të luftës? Alarmante, si u shkelen procedurat e emrimeve në drejtësi nga komisionet e KGK-s? Nesër edhe këto ca globi. Një gjaj të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdiqmën Kosova sot.